Se kishe të zezë. Të zezë, po e pate. Hajde, se po e provojmë dhe këtë. Provojmë një këtë. Nëse se ndrojmë, si dhe të zezën. Si i thyen rregullat, moj Bora. Hë? Si po i thyen rregullat. Nuk lejohet. Nuk lejohet. Nuk lejohet, ai e merr se ai këtë do. Jepja nesër. Ua, dhe këtë do. Jepja nesër. Kush e dha propozimin? Kush e bëri propozimin? Oj, poshtë. Moj Bora. Kush e bëri propozimin? Unë e bëra. Edhe unë ta pranova. Nuk lejohet. Jepja nesër, Bora. Rrofshti, ua, Po këto e kanë hangër Gjithë, ha? 17 veta deri tani, vetëm ti më kishe ngel. Ti erdhe vet. Bjere. Jo, jo. E ke gati atje. Unë ja bëra vetes, unë e di që ja bëra vetes, se duke ja dhënë isha duke i thënë agajt, ah mor aga, ç'po bëj tani. Po s'lejohet, lejohet. Do më japësh të zë? Jo. S'ke për dhënë. Jo, po, po. Mirëmëngjesi. Nona krimi. Ti babi apo no? Ti je nona krimi, unë jam... Specialisti i midhjes dhe i Specialisti... Jo. Specialisti i gjalos jam, po që do më japësh? Jo, si që jo. Hajde, së s'ke. Edhe unë tash atë pse s'kam shku te Iliri, se s'kam shku te Iliri. Mund ka do ta merrni, do ta merrni 10 fish në darkë. Buzëqeshje? Po. Mos bëhet ngërdheshje. Atë do ta shohim. Buzëqeshje t'i jap me fytyrë, ngërdheshje t'i jap me tjetër gjë. Nice. Qëndrojmë te Më jep një amiga. Më jep një amiga. Ta bërë atje mos ta pi. Shit. E duam dashuri. Feri më shpëtoi, Feri. Ja, këtë kapelen. Të tradhtoi për mua. Shko ke mami. Shko ke mami. Me një copë buke e, korrup, jo, e korruptova. Sa zgjat më kërkon gjithmonë. Me një copë buke e korruptova. O tu që vogël. Imagjino t'i jap një gjë tjetër ça bëm. Hajde. Mika, hajde. Do pish kafe? Ja pi një, dy, tre, s'boll se. Ça mendimin ke për këtë këtu, këtë të ngërdheshurën? Se kujton se gjithë njerëzit ngërdheshen si ajo? Nuk e di, e? Akoma. Nuk dua të flas para kohe. Për disa e kam opinionin më specifik. Po, po përpiqem, nuk më pëlqejnë shumë um, shumë e përfshirë. E kupton? Më duket këtu nuk duhet përfshirë shumë. Unë nuk përfshirë, nuk jam përfshirë fare me emocionet e mia. Unë atë që jam, atë po e mbaj fort edhe. Do ujë. Jo, faleminderit. Shtofshin. Po, po dhe ti që mendoj që në një farë mënyre më kupton edhe ti refuzon. Unë atë që e bëra, e bëra se doja. Ti kishe sa punë, po thash, hajde ta ketë mishin e butë për sot, që të shkëlqejë në prime. Kam vënë, kam, kisha, ishin dy ditë, mbas asaj alergjisë, kisha dy ditë që ve... E do dhe atë, masë... Ça, s'ka vezë, të t'i jap, të t'i jap unë. Si jo, po do ma bësh pra se jam pa pa hongër bukë. Bi unë që që tjetër. Po ka mori po unë mund të t'jap ty në qoftë se e logjikon me këtë mendjen e, e ndritur, o i ndrit. I bën këtu. O i ndritur, e, ta jap unë. Më më shok. Në jo të, në radhë parë. Po kemi shkëmby cigare, bukë, ke hëngër bukë me djathë nga dora ime. A thash unë, më amë, thash, e kam, e kam djegi, hajde po futem. Po pra, po pra. Po pra, Po më dha më gjatë. Unë nuk kam të që thaj kështu rregullat seriale. Një thaj dy rregullat. Po po e hongre e ke hongre. Nëse je pa buk, a je pa buk? Po du vezë vlla, të haj dy tre Po punë tjetër, nëse je pa buk, unë t'i jap. Qoftë se ke alternativa, unë Po s'të jap. s'kam valla alternativa se tani ne sobën me këtë vapë për me bo i grusht oriz. Me, meqë unë jam i tillë, kurse Ferit i pëlqen me thy rregullat, t'i Na bën t'i jap Ferit. tre kokravez mizi. T'i bën Ferit. E, po që e keni Po fare kujdes komplet mos e le na vrave kokën, ato llonise më lal. Unë jam kështu më burrë, s'du ma ndër shumë. A mund të kërkosh falje Po ka për hëngër veprimin bukë që dje nga bëre? dora ime mër Ma burrë. gabu Indri. pra, pse me gabu prap? Indri, Indri, Mi vjen keq që të Indri. të deluzo. Komplet, Mi, mi dispiace. komplet. Mi dispiace shumë. Cigare more, ma dhe. Bukë Tash ma more. shumë se sa kam marrë. Po të them, të thash numrin. A, e Të pra. thash, ma dhe e Që ja more. theva rregullën. Bukën Po, pra. e more Edhe e aty, hëngre. provokove me cigare, rash mrem. Po pra, Po, pra. qa emri do t'i vesh Pikërisht kësaj pra, gjëje? provokim e unë rash Me mrem. kërë ke qenë... A është provokim, ke- unë rash mrem. Po pra, jam të të thënë. Cigare ma solle ta dhash. Po, Bukën e more e hëngre. po, Nuk e di qa tjetër ke bo. po pra. Përmendën gjërat. Nuk është për t'u përmendur. Po i them të t'jap tre vet, Pa, mi me i zish. ba vej, mi tha zish. mja të shtjella me të ba Tre vej. veza apo tre vet të mizi? Tre Vez, vez, vez. tre vez. Unë i thash jo. Tre vet, mi zish. Se Se tha, mi. po mirë, po E edhe thash, unë e po kam edhe thy unë dy po i rregulla, them. pse ti është me thy Dhe 3 unë po i 4 them. rregulla, 5 rregulla, 6 rregulla, Po 7 që se rregulla, ke 8 po rregulla. dy 9 herë, qa po të kushto Jo, tre po, herë? po të tham, jo i kam ba 2, s'du me ba 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, a kupton? Maj dyshen e... e... Se s'du me ta thonë atë fjalën që i thash Akilit. Maj dy edhe mos u bëj tre, pra, qa të them unë? Po me më... Po dakord, Do tre vez ti zi, ke vezët. Po ashtu, më Apo vjen shumë çikret. keq seriozisht. Po mu po më vjen keq, se A, po, mu të, po po më tregohesh vjen keq. komplet i letum. I qa? I letum. Që do me thani letum? I rrjedh. Ma thuj italisht që të kuptojnë? Se i fuori. Fuori di testa? Po, Unë pa s'e shoh. arsye. Po nuk e shoh Po pra pa kështu, arsye, nuk pra e shoh pra kështu. Po nuk pa e shoh arsye, kështu. se po sillesh si kalamo. Mirë po mirë, ti e më thënë Kalamoj kështu. bëjnë kështu. Ti e më thënë Vin, kështu. ikin, vin, ikin, këtë e bëj, Unë këtë e bëj. gjithmonë të kam marrë, thjesht thash jo. Okej, Për vazhdo i herë. rrugën. Që pse më më falë mu kalama? Vazhdo rrugën drejt pishinës. Po mirë më po vazhdoj. Mbaroj, nisu për drejtimin ku shkove. Mirë, mirë. Vjen keq Ilir, vjen keq që e Vazhdo more kështu. rrugën. Shumë keq. Mos e.